Kina përgjithsisht është luan më e kujdesshme, ka atë soft power apo pushtimin e butë përmes ekonomisë, nuk është nga ato forcat si Rusia, për shembull, apo Korea, apo Irani. Jo, po e them, domethënë çfarë po ndryshon strategjia e saj? Pse armatoset Kina? Armatoset me hapat të jashtëzakonshme. Kina, sidomos flota, po Kina ka 20 vjet, sidomos flota ushtarake detare kineze është armatosur aq shumë me sisteme shumë moderne nën ujore dhe mbi ujore dhe ajrore. Sa është bërë kërcënim serioz për komunikimet detare të asaj zone. Unë mendoj që edhe vetë udhëheqja kineze e sotme, e cili është i përjetshëm, dhe sa të desë ky Xi Jinping, mendoj që nuk ka rrugë tjetër, përveç se ka 20 vjet që i thot popullit kinez që do ta bashkojmë Kinën, pra... Pra synimi është vetëm Tajvani, apo ka dhe synimet të tjera? Synimi është Tajvani, këtyre diktatorve, kërë ndjenë vetën fuqishme, dhe Kina me thënë drejtën është shumë fuqishme, u vjenë orek si... Pas zdo lloj suksesi që këta kanë, u vjenë në reksë më i math.